Filmi Light Year nga Disney, pjesë e sagës e filmave Toy Store, ka një skenë dryshë nga filmat e me përparshëm, ku ndodhë një puthje homoseksuale mes dy vajzave. Kjo është vajza, personajji në këtë film të animuar, Alisha e cila shkëmben puthjen me partnerën e saj, dhe kjo është një rësye sepse është ndaluar transmitimi këti filmi në 14 shtete muslimane. Ky është edhe lajmi i dhën, i cili përfshin në shtetës i Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe, Kuwait, Indonezi e të tjerë. Emiratet e Bashkuara Arabe kanë reaguar në përmjet një postimi, duke thënë që Regulatori i medjes në Dubai ka njoftuar se filmin nuk do të jepet për shkak se ka shkelur disa nga standartet televizive të shtetit, nuk është të rëguar në njoftim arsye kryesore, por drejtori ka folur me disa milet dërkomtare dhe ka të rëguar se bët fjalë për këtë skenë, për këtë puthje që është ndaluar. Gjithashtu, Ministri Arsimit dhe Kulturës në Indonezi ka thënë që Disney duhet të arimendoj sërish në rrasë se kjo skenë, kjo puthje duhet të transmitohet në këtë film se kjo do shkakton të shumë reagim sepse është qështje sensitive në vend. Kurse në Malezi, rritikin e madhe ka bërë këtë batutën si kurse Shqikini ka bërë këtë postim në uh, rritin social duke një nga shpërjet e filmit tu dhe Infinity and Beyond që do përtej te pa funësis, duke e lën me tre pika dhe me një fotografi të zes, duke e lën fansa të nën kuptojnë që këj film mund të mos transmitohet edhe në këtë shtetë. Shumë reagimet të ndryshme, kritika për këtë vendim, por dhe ata të cilët i kanë përgëzuar që e kanë ndaluar transmitimi, një reagim i tjil është edhe i aktorit të filmit, Evan, se si cili ka thënë që do të ketë një avancim social gjithmonë në shëqëri dhe historia njërzore ndryshon, rritet, por ka njërës të friksuar të cilët duan të andalën të avancim dhe përpishën të mbajnë historin aty ku ishtë duke referuar në ndryshimeve dhe situatës së komunitetit të LGBT+. Ka pasur të tjerë, po ashtu të cilët janë kundra këti vendimi, duke thënë që ka puthje dhe në filmat të tjerë të animuar, filmat të tjerë vizatimor dhe këto shtete janë duke jetuar shumë brapa. Por të tjerë kanë, kanë komentuar se si një lajmë të mirë, duke thënë që falimderit që is shtetet përndimore janë të ndikuar nga diktatura e komunitetet LGBT, por dhe tjertës të kanë thënë që filmat për fëmi nuk duhet të ndikojnë orientimin seksual të fëmijat.